Ja ku jemi rikthyer në studio, jemi në transmetimin e fundjavës dhe do të flasim sot për maratonën e Tiranës, e cila do të zhvillohet ditën e nesërme, të dielën në rrugët e kryeqytetit, por për të mësuar më shumë se kush do të marrë pjesë dhe sa vrapues kanë aplikuar dhe tashmë do të nisin ditën e nesërme garën, do të kemi mundësi të flasim në këto momente me drejtorin e sportit në Bashkinë e Tiranës, Gjergj Muzaka, të cilin e falenderojmë që gjeti kohë të jetë me ne në lidhje të drejtë për drejtë me Skype, në pamundësi për të qenë në studio dhe këtë e mirë kuptojmë për shkak të angazhimeve të tepërta dhe të gjitha detajeve të organizimit të kësaj maratone gigante. Gjergj, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për festën. Si jeni, si po ju shkojnë përgatitjet e maratonës? Edhe pak orë na ndaj nga maratona e Tiranës, aktiviteti mund të them më i madh sportiv në qytet me pjesëmarrjen e më shumë vrapuesve, më shumë sportistëve në një aktivitet sportiv. Janë regjistruar më shumë se 4000 vrapues. Është shifra më e madhe që kemi pas në një herë në këto edicione, sepse është edicioni 7 i maratonës Tiranës. Mm-hmm. Që jemi të përgatitur për një super atmosferë nesër. Okej, okay. Si ka qenë interesi për këtë edicion në krahasim me ato që kemi lënë pas? Shiko, normalisht për kushtet teknike, regjistrimet duhet mbylla në 10 ditë përpara startit maratonës. Edhe e kemi respektuar këtë të afat kohor, sepse edhe prodhimi i numrave, pajisja me chip, prodhimi më shumë se 4000 numrave hanë atë dhonat të kohën e vetë, kështu që është e vështirë që t'i mbajmë me gjatë hapur regjistrimet dhe kemi pasur shumë kërkesa javën e fundit. Mbasi ishin mbyllur regjistrimet, por ne dolëm sold out. Shpresoj të kemi disa numra blank, numra bosh, siç e themi, që i kemi porositur për ato që u kujtuan në moment fundit, po okay. Ai që është i mësuar me një maraton e di shumë mirë që regjistrimet zakonisht mbyllen 2 javë 10 ditë përpara. Edhe interesi ka qenë i madh, sidomos këtë javën e fundit kur e kam parë që edhe mundësia për të regjistruar ishte e pamundur. Edhe ne po i paraprim ndonjë ndërprerje të lidhjes së drejtpërdrejt për shkak se i bie shumë telefoni Gjergjit dhe kjo për shkak të interesit të madh të gjithë atyre që duan të mësojnë më tepër për maratonën. Gjergj, a mund ta thuash se cili do të jetë itinerari i gjithë maratonës, distanca, kategoritë? Po, atëherë për vit i tretë radhazi që ne bëjmë maratonën e plot, jemi certifikuar për maratonën e plot 42 km. Janë 4 kategori, është kategoria 42 km, full maraton, është half maraton, gjysmë maratona 21 km, është kategoria 10 km, është dhe kategoria WIT2. WIT2 është për personat me aftësi të kufizuar fizike, që tetra dhe paraplegjik, që garojnë me karrocë. Programi i maratonës është në orën 8, vinë vrapusit, garusit, grumbullohen në 6, në orën 9 fillon gara e 22 km-shit, në orën 9:05 21-shi, në orën 9:10 10-shi, edhe në orën 9:20 fillon gara WIT2. Mm-hmm. Itinerari është përshkruan në atrakcionet më kryesore të qytetit, kalon mes për mes qytetit dhe në parkun në matë liqenit. Ju e keni të shfaqur me të pëshëm edhe hartat për se cilën kategori. Gjithashtu edhe çmimet janë janë këqija. Po, na i thuaj pak tani si do të ndahen çmimet në fund, i pari, i dyti, i treti, çfarë vlerësimesh do të ketë për ata që do të derdhin djersë më tepër? Atëherë po themi vetëm çmimin e parë për kategorinë 32 km që është 5000 euro. Okay. Por megjithatë nuk është qëllimi kryesor pjesëmarrja në maraton në fitimi i çmimit, sepse në një pjesëmarrje kaq të madhe përqitë, po themi, probabiliteti për të fituar çmimin është shumë i vogël. Maratona ka shumë qëllime, objektiva pse mund të marrësh pjesë, mund të përfaqësosh një kauzë, mund të përcjellësh një mesazh, mund të promovosh kompaninë ose biznesin tënd. Ka shumë arsye, mund të sfidosh veten, mikun tënd në kusht, por edhe për profesionistët, pse jo, të tentojnë të fitojnë edhe çmimin. Po, absolutisht që po. Përveç se do të jetë një ngjarje sportive për garuesit, do të jetë edhe një festë për gjithë ata që do të jenë pjesë e maratonës. Çfarë keni menduar organizime të tjera? Maratona, prandaj themi që është sporti më gjithëpërfshirës, sepse mund të marrin pjesë janë të lirë të marrin pjesë gjithë, si profesionistët, si amatorët, si ai që do thjesht dalit për një shëtitje me një vrap ose hap të lehtë, por kryesorja kërkojmë kuptimin e qytetarëve që dalin për orasin, për shtesin gjithë vrapusit,
të cilët për gjatë itinerarit do kenë mundësi që jojnë edhe një program artistik, kulturor, sepse dhe ngritur edhe 7 stage për gjatë itinerarit, okay. Të ketë programet ndryshme artistike, grupet ndryshme, baleti, muzike. Mm-hmm. Do të ketë ndonjë rrugë të bllokuar për shkak të përshkrimit nga maratonistët, le të themi, në ditën e maratonës? Patjetër, po mundohem këtu a përshkruaj shpejt e shpejt itinerarin, do nisi jashtë në sheshin Skënderbej, vazhdojmë përgjatë bulevardit të ri, kthehemi, futemi në rrugë të Durrësit, nga rruga e Durrësit vim në rrugën e Kavajës, rrugën e Mysim Shyri. Okay. Bulevardi Bajram Curri. Mm-hmm. Vim, futemi ka ura bloku deri ke zona Ishgardës, hypim ke maloria e parkut të liçenit, bëjmë një xhiro të plot trajektorën e liçenit, kthehemi mbrapsht, kalojmë ke sheshin Nën Tereza. Vazhdojmë ke Papa Gjon Pali. Okay. Dalim përsëri në bulevard Nonas, ke rruga George W. Bush. Rruga Dip Top Tani, kthehemi përsëri pastaj për në sheshin Skënderbej. Mbyllet një xhiro, që është 21 km, për ato që do garojnë në kategorinë 42 km, i bie që duhet ta bëjnë dy herë këtë itinerar. E kuptuam. Tani një apel besoj edhe për gjithë ata që janë duke na ndjekur, që makinat t'i lënë në shtëpi, e ditë diellësh edhe të shijojnë maratonën. Kjo është një ditë festive, një ditë pa makina. I ftojmë gjithë qytetarët që dalin, mbështesin duke brohuritur për duke i dhënë zemër kurajo vrapuesve, por na ndihmojnë shumë edhe duke mos dalë edhe mos nxjerr makinat atë ditë sepse do jetë gjithë pothuajse gjithë Tirana do jetë bllokuar për gati 5 orë gjysmë. Okej. Okay. Mirë Gjergj, të falenderoj shumë për këtë intervistë dhe ju uroj shumë suksese dhe punë të mbarë dhe suksese gjithë vrapuesve që janë bërë pjesë dhe janë regjistruar tashmë në maratonën e Tiranës. Gjithë të mirat. Faleminderit, më pas. Ishim me Gjergj Muzaka, drejtori sportit në Bashkinë e Tiranës, i cili ndau disa detaje dhe për më tepër itinerarin e maratonistëve ditën e nesërme. Kini kujdes të gjithë ju që keni planifikuar të dilni nesër me makinë sepse do të jenë të bllokuara këto akse që sapo përmendëm gjatë kësaj interviste për shkak të përshkimit të vrapuesve në maratonën e 22 tetorit në Tiranë.